Janë deklaratat famatra që nuk kanë fare kuptim. Në fakt, institucionet e sigurisë e kanë tregulluar që është në kontraktimit të pajisjeve logistike, armatimit, shërbimeve, me një regulorit veçantë qeverisë, e cilë e lejon që të bëhet kontratat të klasifikuara. Mirë po ato duhet janë vetëm kur të kemi të bëjmë me blerjen e armëve, blerjen e pajisjeve ushtarake dhe shërbimeve të cilat realisht ndoshta duhet mbahen konfidencial. Mirë po, kjo nuk do të thotë që për kontratat të ndryshme të cilat janë të ushqimit, për kontratat që janë për pastrimit, për kontratat që janë çështje që duhet diskutuar në mënyrë të hapur, është e kundërleshme që të veprohet ndryshe. Prandaj nëse në deklaratën e Ministrit të Brendshëm ka të bëj me kontratat që nuk janë specifikisht të klasifikuar që janë armët, pajisjet dhe shërbimet, mendoj që duhet të reagojë urgjentisht Prokuroria e Shtetit, do të merret me kudo, ndaj kudo që është marrë me ato çështje të kontraktimit. Edhe një herë përsëris, për institucionet e sigurisë është një rregullore e cila përjashton një nen aty që ka të bëj me tenderimin e hapur, mirë po ka të bëj vetëm me pajisjet, armatimin dhe me disa shërbime që janë shumë specifike, qoftë për polici, qoftë për AKI, qoftë për ushtri. Çështjet tjera gjithsesi duhet të janë tenderime hapur. Shoqani, edhe po thëshim 5 euro, mendoj që duhet trajtohen sipas ligjit. Për mua nuk ka rëndësi shumë, për mua ka rëndësi mënyra se si trajton këtë rast të Ministria e Brendshme dhe Ministria e Mbrojtjes. Mirë, por nuk mund të kuptoj çështjen e tenderimit për ushqim, çështjen e tenderimit për pastrim, çështjen e tenderimit për veshje, për mbathje e kështu me radhë. Ato gjëra duhet bëhen me tenderim të hapur, por çdo gjë tjetër është e papranueshme. Po kjo është qeverinë e punimore. Pra kur një qeveri e arsyeton veprimet e tilla me qindra projekte me kontrata një punimore, të negociuara mes dy personave në këtë rast, mendoj që është e papranueshme, është e dëmshme dhe është hapur le dyshime për këshpëdhërime të mëshme. Pra, nëse kemi bëjmë fjalë me ofër 300 milion të bugjetit Kosovës, kontrata të negociuara një burimore, mendoj që kjo duhet gjithsesi të jetë objekt shumë serioz i Prokurisë Shtetit. Abuzim, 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 keshpërdorim i bugjetit, vjedhje në paratë që duhet ndërtohet forca, pik. Kontrata blerjeve konfidenciale, se unë përshovë se në opinion për i kesh kuptoni dhe për interpretoni një të gabuar. Kontratat ose blerjet konfidenciale në nënkuptojnë preashtim nga një trej ligjit prokurimit. Ato e në blerit sekrete konfidenciale që kanë të bëjnë me sisteme dhe vend bazimin e tyre. E tërë bota e dinë se që ka blerim njëve. Kjo është spekulim për të abuzur me bugjet. Sekret mbetet momenti kur ti sulmon dikën, sekret mund të mbetet vendi ku ti sistemon sistemet të ndryshme, imban, por blerit i bën konfidenciale. Që kanë në kuptën konfidenciale? Pra e ashtim nga një tre i ligjit prokurimit, pra auditori s'ka pëse mirët ma tim. Pse? Do të asëqarojnë për qytetarë, se nëse ne kemi vendosë me ble këtë loj armatimi dhe pajisje, edhe e marim nga kompania X, nuk ka të ndërim publik me në ofru kush që ka të dënë, blejmë na që ka duham, dhe në bazë tipar dhe specifikave të pajisjes ose të armatimit, ne vendosim cili shtetë kompanin e ofru në ato. Nuk ka nevoj të shkohet në procedurat të ndëruse, të ofertuzve, ku të adjune. Kjo bëhet me një operator të një shtetë caktuar me cilin ne kemë vendosë partneritet strategjik. Kurse blerjet një burimore, këto e në korruptive dhe pikë. Në forcë nuk ka nevoj për blerje me kontrata një burimore dhe për marveshë dhe kontrata emergjente. Sepse në forcë gjithë shka planifikohet në detaj. Gjdo detaj, gjdo imësirë, edhe sa ndryqime dhe sa pastrime dhe sa kostë do të ketë një ushtarë, një qitje metodike, gjithë shka përfishek plagohet. Për metrë katërorë ndërqimit të pastrimit, e të ushimit e tjera. Prandaj, të uniformeve këta dionë. Prandaj, këto ardhjan situatë me bërë blirje konfidenciale, për të është kjo të thjesht dhe vetëm për të manipuluar kur blirjen të azonë pa isi trupit, uniform, qizme, ushqim, këta dionë. Se tërë botë adinë se ushtëria mbanë uniformit, pëse duhet tjenë konfidenciale? Këto jenë abuzive dhe keshpërdërimi bugjetit. Këto dojnë hetim. Këto dojnë hetim edhe nga komisionet parlamentare, edhe nga komisioni ynë, edhe nga hetus të ex officio të shtetit. Me forcë nuk manipulohet. Dhe ashtë më tepër me dalë pastaj me spekulune për
Metropole Botërore siç bëri kryeministri me atë dështokën e diplomacisë dje me mërgjimtarët në Amerikë, kam dyfishuar buxhetin e mbrojtjes. Pra 120 milion vetë 130 milion janë 2.8 rritja. Nuk është dyfishim. Dhe këtu s'mjaftojnë as për paga të rregullt tash. Prandaj ajo tendencë për të manipuluar se bëm kontratat milionë dhe se është konfidencial, këto janë manipulime, abuzime. Absolutisht s'ka nevojë për asnjë kontratë konfidenciale atje, vetëm për ato që ka janë kur ti e përzgjedh vetë shtetin nga i cili blen pajisjet që janë adekuate për misionin që keti si fort.